Përshëndetje për shikues të dashur të televizionit TVN të emisionit 410. Po takohemi përsëri bashkë me mua Elsën dhe sot jemi në komunën e Ferizojit. Kemi ardhur këtu mi përcjell maturantat e gjimnazit të këtij qyteti, gjimnazit natyror Kuvendi i Arbrit, ku kena me shiku pak se cilat janë shifrat që këta maturanta i kanë harxhuar për një mbrëmje të veçantë. Kështu që shikoni historinë deri në fund dhe do i kuptoni të gjitha përgjigjet. Jam me dy binjake të gjimnazit Kuvendi i Arbrit Frizaj, cilat kam na prezantu vet. Përshëndetje, edhe shumë bukur po dovnja na prezantu. Unë jam Ulsa Beqire. Unë jam Lina Beqire. Atëherë qika, më të regoni pak fustonat, kanë ndër fustonat ma të veçantë. Ku i keni gjeti inspirimin edhe ku i keni prej? Me të regu drejt, unë ja kom lonë këtë ndurë momit, këtë fustan është folë momit. Këtë komplet më ka bo 1200 euro. Grimi i flokt? Krejt, komplet. Me fustan. Jo, zbeso, ja vlim për një notë krejt. Do me thonë printa, kam pos nga i reagim kur ti vetë sykë, zonë? Jo, se kam problem, se kam qef mu duk gjithë veçanta ku të shkojna, e jam shumë fajmë diru se print vetë me. Jam të regon tim, e ki krejt gurë, e ki krejt punim dore, ku e ki gjithë inspirimin edhe sot ka kushtu? Inspirimin e kam gjithë vetë, ka kushtu dikon 1100, edhe grime dhe ka 1100, edhe unë ju falenderon a prind vetë me, normal, si pa u kona ta si shkon kjo këto. Po, normal, unë i kom qafë, më dukë gjithë mund mirë, edhe jam falenderu se që dhe sot jam të dukë shumë special. Ta, më dregën ma si për dukë është special, apo keni pak emocione për test maturës a ju? Nuk këtë më rronë me, në më të kalë zu drajt, po, në ashtë ta ma vonë po. As për dukën tash të dy atë bashkë, keni argji diku 2500 euro, veç për një notë, pa alon onash edhe motrën tjetër që vetë se e patë. Ajo s'po di sa e ko fësonin, mas i s'prana me folë para kamerës. As për dukën shumë? Diçka njojtë edhe jo e ko qmimin, po nuk o shumë për një ditë veçanë si sotë. Qa kështë jopë një mesaj për krejt maturantë atë shkollës të frikë? Knaqë në se nuk përseritët prapë që kënozë. A më të regon edhe ti pak kështut, apo dogen shumë, 2500 euro ju dyja, plus motra tjetër, mi avargju dy prindve. Yes, janë shumë. A i keni prind me rrugat Kosovës, a jashtë nëjë? Të Kosovës, Kosovës. Po me javlin për një natë, së është nëjë sanë, mirë. A më të regon që ata me vazhdu në fakultet? Nuk e kom me ndu halo, se stresi e fustova më senëm, nuk jam halo, dakart, mirë. Qika, falderit shumë, e knash në sonde. Falderit shumë dhe juve. Vlera Sadiko. Kënë Talio. Vlerë, kënë njën dërfusonat më të veçan që e pomë deri me qëtash, anë atë regon pak ku inspirove për këtë fustanë dhe sot mërku me përgadit? Ka morë në ashtë ta një mujku për më përgadit, edhe qatë rrugës e këna këqyrë qa po shkën qa jo, edhe... Ku e ki prej? Flonza Berisha, ma ka bo fustonin. Am të regon pak a shumë qmimin sot, ku shtaj asë dëmë ndo? Së banë me ndo. Naj 500, naj sen? Se kratë më vitë. E ti jam të regon atë mërë që ka qëforës të vlerës, sa më thoi? Aloj se di, unë... Për vitë? Shpijt, për dhe, nuk e di sa më ka kërështu, për të kallë. Ja, vish shpijt, unë vish në këmë vish. Më të regoni që atë një me zgjedhë në studiu? Ata, po keni pik për qasë më dhurë? Jo, s'po kena pik. Që atë me zgjedhë në studiu, a ki vendusë atë? Jo, alo, s'po vendusë. Qa kështë jop një... Kështu të më thonë një këshill, në ashtë da përkrejt maturon të atë e Riqevin, edhe përkrejt gjimnazista atë e Riqevin. Të njësion. Një mesaj? Shia në gjithë moment se valoj po e këshin këto vja shpejt. Njaj. Për kujtësorin, apo nga të regoni pak që shkini kalu me to gjatë 3 vitë? Valla duka atë u konë. Kujtësori ma i mirë që më dhe me posë, të kosh. Shia në notën në sotme e suksese dhe në karjerën Matej që ju prajtë. Dalë ka dalë shtoj ka orë fundi edhe kësoj storje bashkë me maturanta cilët vetës janë të shku në restorante edhe me shiju një notë veçan që e kam për ta. Bashkë dojë për cilim edhe maturanta tjerë të komunave të ndryshme të Kosovës e unë shpresoj që sa të pak ta maturanta e këto maturanta si të mas fustonat e ty në ty shërbejnë si modele për fustonat i ju. Bashkë do shijem edhe në storje të vazhdem në emisionin 410.